Unë mendoj që më së shumti investohet nga kundërshtarët, për mendimin tim. Interesant është. Në mënyrë kategorike nuk besoj që mund ta bëjnë kush tjetër. A ka një dorë që e bën këtë për të thënë që është ende gjallë për ta mitizuar? Patjetër, madje mund të ketë kundërshtar, mund të ketë grupe të caktuar që paguajnë edhe mediat të ndryshme për të. I paguajnë edhe Vis Martinaj vet. Po normal. Vis Martinaj paguajnë drejtor policie, paguajnë tatimet, paguajnë ato të lojrave të fatit, i paguajnë të gjithë. Unë prandaj thashë që unë e dua gjallë për shumë arsye, si njerëz dhe e dua se ai din shumë. Ai ka bler, i ka denigruar gjithë strukturat shtetërore. I ka thënë ja sa vleni ju. Un kam paran, ju blet gjithëve.